Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Konsumoni një pjeshk në ditë, edhe mjekët janë befasuar me efektin që ka. Ky frut veror është shumë i shëndetshëm, por njëkohësisht i bën mjaft mirë edhe organizmit. Përbërësit e këti fruti bën një aleat të fuqishëm për të ndihmuar sistemin tuaj imunitar dhe problemet e tjera shëndetësore. Përveç se është shumë i shijshëm dhe mbi të gjitha, kur është pjekur plotësisht, pjeshkët i bëjnë mirë shëndetit ton. Një ndër 10 përfitime që i sjell organizmit ton është përshpejtimi i tretjes, kjo fal fibrave. Një pjeshk mesatare siguron organizmit ton rreth 10% të nevojës së tij ditore, që jo vetëm shmang kapsllokun dhe mbrojnë aparatin tretës, por gjithashtu ndihmojnë edhe në mbajtjen nën kontroll të nivelit të sheqerit në gjak. Sikur të mos mjaftonte, pjeshkët gjithashtu përmbajnë probiotik të domosdoshëm për bakteret e zorrëve. Forcojnë sistemin imunitar. Përmbajtja në nivele të larta të vitaminës C, rreth 15% të nevojës ditore, që janë të domosdoshme për forcimin dhe funksionimin e shumë qelizave imunitare, dhe vitaminës A, rreth 10% të nevojës ditore, e cila ndihmon në formimin e mukozave të traktit respirator, të cilat krijojnë një pengesë mbrojtëse për të mbajtur mikrobe të largë nga qarkullimi i gjakut. Të kombinuara me vetit natyrore antimikrobike të pjeshkës, këta përbërës dhe bëjnë këtë frut një aleat të fuqishëm për të ndihmuar gjithashtu sistemin imunitar. I jep shkëlqim lëkurës. Të përbëra nga rreth 85% ujë, çka e bën këtë frut të favorshëm për hidratimin e trupit, pjeshkat janë gjithashtu një eliksir për rinin e lëkurës tonë. Përveç se përmbajnë antioksidant të njohur për vetitë e tyre, antiinflamatore, janë të pasura dhe njëkohësisht të fuqishme për sa i përket të ushqyres me beta-karoten dhe mbrojtjes nga rrezeve ultraviolet, përmban vitamin C e cila favorizon edhe prodhimin e kolagenit, përmirëson elasticitetin e lëkurës dhe pengon krijimin e rrudhave. Mbron sytë, ndër vetitë të shumta të vitaminës A është ajo e cila favorizon shikimin. Mungesa e kësaj vitamine në trupin tonë, një patologji që njihet si verbëria e natës, ardhur si shkak i dëmtimit të shikimit deri në verbëri, teksa luteina dhe zeaksantina, përbërës të pjeshkat ndihmojnë në mbrojtjen e retinës dhe të syve, deri në atë pikë sa reduktojnë rrezikun e degenerimit makular dhe kataraktën. Ndihmon në ruajtjen e peshës. Studimet e fundit kanë treguar që komponimet bioaktive në pjeshk kanë veti antiinflamatore dhe antiobezitet. Jap se aftësia për të rregulluar nivelin e sheqerit dhe insulinën në gjak, e kombinuar me përqendrim të lartë dhe të zgjuar nëse keni nevojë për ujë dhe fibra, ju duhet që të merrni këto dy përbërës për të qenë sa më të shëndetshëm dhe të mbani nën kontroll peshën tuaj. Mbrojnë nga sëmundja e Alzheimer. Antioksidantët të pranishëm në pjeshka janë të aftë të mbrojnë nga stresi oksidativ, që në thelb është një çekuilibër midis prodhimit të radikaleve të lirë të dëmshëm për qeliza dhe aftësinë e trupit për të kundërvënë këtyre efekteve të dëmshme, dhe i cili dihet gjithashtu se një nga faktorët shkaktar të sëmundjeve neurodegeneruese si Alzheimer. Ato gjithashtu mbajnë nën kontroll edhe tensionin. Në këtë rast, një rol thelbësor e luan kaliumi, një frut mesatar i cili favorizon dhe ndihmon përqindjen e nevojës tuaj ditore, i cili vepron gjithashtu si diuretik natural,
ndihmon në eliminimin e natriumit të tepërt, duke lejuar kështu lehtësimin e presionit të gjakut në zemër dhe arterje dhe njëkohësisht ndihmon trupin për të ulur ndjesinë e fryerjes. Pse duhet të hani sa më shumë pjeshka tani? Pjeshka është fruti i stinës së verës, është plot me vlera ushqyese i cili nuk duhet që të mungoj asnjëherë në tryezë. Fakti që është fruti i stinës e bën atë më të shëndetshëm për të konsumuar. Ja pse duhet që të hani sa më shumë pjeshk tani. Antioksidantët e fuqishëm, lëkura dhe tuli i pjeshkës është i pasur gjithashtu me antioksidant si edhe lutein, zeaksantin dhe beta-karoten, të cilët të luftojnë radikalet e lira, forcon shikimin. E pasur me beta-karoten dhe me antioksidant, mbron nga hipokalemia. Të pasur me kalium, lehtësues i proceseve metabolike i cili balancon elektrolitet në organizëm dhe relakson indet muskulore, forcon imunitetin, përmban vitamin C, zinc dhe acid askorbik i cili lufton gjendjet inflamatore. Për kujdesje për lëkurën, përmban antioksidant, flavonoide, vitamina dhe minerale, të cilët po ashtu ndihmojnë në eksfolimin e qelizave të vdekura si dehidratim dhe rigjallërimin e lëkurës. Ndihmon tretjen, pasi është me bazë alkaline si edhe e pasur me fibra, relakson sistemi nervor, e pasur në magnezi cili ndihmon në ulljen e nivelit të stresit dhe të ankthit, ndihmon në parandalimin e osteoporozës, përmban kalcium, vitamin C dhe fosfor të cilët ndihmojnë në rimineralizimin e kockave. Pjeshkat janë një frut i ëmbël i shijshëm dhe shumë të shëndetshëm. Pjeshka për shikim më të mirë. Pjeshka ka vitamin A e cila është e rëndësishme për shëndetin e syve. Vitamina A është në të vërtet një antioksidant i cili mbron qelizat e ndjeshme ndaj dritës, retinën. Beta-karoteni është gjithashtu përgjegjës për shëndetin e syve dhe pjeshkët përbajnë një sasi të madhe të këtij antioksiduesi. Kjo ushqen dhe mbron retinën e syrit nga radikalet e lira dhe parandalon gjithashtu kataraktin dhe degenerimin stenular të makulës. Ndryshimin e lëkurë për shkak të vitaminës C, pjeshkat janë shumë të mira për lëkurën. Kjo lënd ushqyese gjithashtu, e cila është një antioksidant i fuqishëm, mbron qelizat e lëkurës nga radikalet e lira, duke neutralizuar molekulat e dëmshme. Vitamina C gjithashtu e mbron atë nga plakja dhe nga rrudha dhe vijat e holla. Vitamina E, e cila është mjaft e shëndetshme dhe e pranishme në këto frut, mbron dhe gjithashtu hidraton lëkurën dhe kontribon në riparimin e saj nga dëmtimet e shkaktuara nga radikalet e lira. Forcojnë sistemin tuaj imunitar, përveç se e bën lëkurën tuaj më të shëndetshme dhe më të re, vitamina C gjithashtu forcon sistemin tuaj imunitar. Në kohët e sotme kur jemi të gjithë ekspozuar ndaj stresit, ushqimit të keq, jetesës jo të shëndetshme dhe ndotësve të mjedisit, një sistem i dobët imunitar nuk është padyshim një zgjidhje e mirë. Duke konsumuar pjeshk rregullisht, imuniteti juaj do të forcohet. Humbje peshe, të menduarit me kujdes për atë që ham është elbësor. Në qoftë se ju doni që të hiqni qafe, peshën e tepërt. Kur ju hahet ëmbëlsirë, hani një pjeshk dhe kështu ju do të merrni 60 kalori dhe në të njëjtën kohë do të pasuroni me përmbajtje të vlefshme ushqyese.
Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.